E në Prizren me ndërime u varros komandanti kazermës FSK-s kapiten Sejdi Krasniqi. Ai do të pushoj përjetësisht në varrezat e dëshmorve në Landovic. Ngushllime për vdekjen e tij, familjarëve, miqve u dërgoi edhe kryeministri Ramush Haradinaj, i cili Krasniqin e cilsoi si ushtar të Zotin, luftëtar, trim e humanist. Me nderime dhe respekt të veçantë ju dha lamtumira e fundit kapiten Sejdi Krasniqit, komandanti i kazermës së deminimit të FSK-s në Prizren. Në akademin komemorative të organizuar në shtëpinë e kulturës Gjemali Berisha, morën pjesë familjar, miq dhe bashkëpunëtor të tij. Generali FSK-s Enver Cikaqi tha se kapiten Krasniqi gjatë gjithë kohës sa shërbeu në FSK, ruajti dhe mbrojti vlerat e një ushtari model të Kosovës. U përgjot si një prej oficer dhe qanë në komandë për të dhe sërbitës, për qanë komandant i kompanisë se deminimit dhe komandant i kazermës në Prizren. Si komandant i kësa e njësie, cila është dhe qanë dhe shumë operacionale dhe FSK-s, u përgjot në nëmi suksesit dhe përgjotimit profesional e njërzor në ushtarët e shqyën, në shqyëtarët e Prizrenit dhe në këtë mënyrë prezentojë dhe mbrojt i fuqeshëm vlerat e një ushtarëku model të vendit tonë. Të pranishmëve ju drejtua me respekt dhe mirënjohje edhe djali kapiten Sejdi Krasniqit Arbnori. Sot unë dëgjova fjalë të mëdha. Fjalë të mëdha nga njerëz të mëdhenj. Kthem fjalë të mëdha, them se dëgjova fjalë të mëdha për veprat e tij të mëdha. Sot kuptova që familjarë jo nuk ishte vetëm hyni për gjithë jube. Por në banesën e fundit, Krasniqin e përcollën me nderime të larta, qytetarë dhe pjesëtarë të shumë të FSK-s dhe policisë së Kosovës. Kapiten Sejdi Krasniqi do të pushoj përjetësisht pranë shokëve të idealit në varrezat e dëshmorëve në Landovicë.